Ndërsa një pyetje tjetër, të selamu alejkum hoç, të kam një problem, nëse kish mujt me më këshilu se çka me ba. Unë thot kam fol me një vajzë, thot bashkë kemi dasht dhe një dit ajo ka qenë shumë nervoz dhe shtëngoj këtë diçka në lukët, gjalli halës thot është praktikues i fes, kogja moti thot dhe kërkoa ndim prej ti. Mas do ditve tash ata kam fillu me fol së bashku dhe më kanë këthi të dy shpinën dhe po dojnë mu martu. Çka më kishe këshilu, thot, pyetësi në këtë rast, a kanë bon bra pashminës teme, që kanë këshëllu me vepru në këtë rast? Allah më stanë, Allah më në do moftë, sigur që se ka pak marët, këto gjarët këtila janë të shumë të në kohën dhe aktuale, ndë gjojmë e vërtet her pasere që është tragedi e madhe. Fillim e shtë djali, kur do të bisedoj me dhe një vajs, nuk lejot veqohet një djali me një vajs, përveç se me pranine ka afërmit vetë quhet në gjuhën e shëriatit, mahrem, baba, vlau dhe kështu mëra. Po si dhe quhet, ajo që ka ndodhë mes këtyre, Allahu afalt, mirë po pas kësaj, që ka pas këtë ankesën, edhe pas është orientuar të djali adhës, mas të djali adhës e ka keqë për dorë me një fjalë, e ka bë të rathi. Kjo konsiderohet të rathi hile. Andaj lutë Allahu në gjeleshanu, gjele gjelalu, ajo që ka është ma e mira, nëse ka qenë ma e mira, që të këthe të këti, nështë Allah e përcakton. Në të kundër tënë, nështë edhe kjo ka qenë, nuk ka qenë përcaktim nga në Allah, që me qenë fati joti, andaj nuk është për të qëditur. Aje që e ka baj, me të vërdit ka baj një krim të hatashëm, që quhet trathi. Trathi është një vej për një akt i të bëshëm për të senë Allah u Gjeleshanu në ditën e kiametive, do t'ja ngrit e flamurin e tratharve ata të cet kanë trathuar rrethin e ngush, shoqërinë, apo miqasin, do të gjallëm në atë flamur. Andaj mos të përqobito, ndoshta, ti ki qenë i sinqerë dhe i drejtë, kjo ana vajzës, ndoshta s'ka qenë shumë e drejtë korekt, ndoshta që edhe Allah edhe nuk ju ka bashkuar. Edhe jo rastisht ekziston një ajet që është rregull në këto çështje, et tayyibin bi tayyibat, të pastërtit martohen me të pastërtat. Edhe të fliqurat apo ato që janë pislliqe me anën tjetër, kështu që Allahu e di më smiti, nuk ka shkë bregadosh, atëherë lut Allahun xhaleshan o Zot, çka është më e mira, më cakto për armërinë time. Allahu shpëlbof.